Ort. Me çka mas, me intervista që shtu, fillimisht. Fillimisht. Takona me do plët njerës, cilët po kanë oferta për mu, po kom takime edhe jam në shqyrtimin e disa sësh. Masanej, jam shku në audicion, teatr ku punoj. Masanej, po ka valojnë plët sene që ka me bo njeri. Kur derbja ti? Kur je i gjallë. Po, qashtu njejt paka shumë, po besej për ketë banorët, u konë, dhe më thonë, një farë katapulti, ja, përdejnë, shëtë tup-tap, ju kanë ardhë oferta aplat pe televizionë, prej lëj-lëj kompanive, dhe më për me bërë reklama asene, kështu që kjo është një hapje e rrugve për ketë neve, ja, përdejnë, qofë për emisione, qofë për reklamimet kompanive. E vërtet, po, po. Kështu që me një fjallë aty krejt dalin fitus, nuk është një fitus, ja, përdejnë, krejtja shojnë hajrin. Krejtja shojnë hajrin, po. E vërtet është. Atë kishë morë molli për sport, për vrapim, Artan? Po, shumë tepër, dhe pjede sajë më konë aty mrena, jina mundu normalisht me omarë ka pak me aktivitet, po edhe kështu me nune, me qenësja me një grupë të vrapimit, edhe në nësë të vikon përmena ata, shvizdoj rasti me përmena dhe shkumbinin, këto që është, dhe më thamë, me juve në ekip. Edhe normal që të mungën se... Mëj me thonë ashtë ta qaja ka qenë një pej pjesëve që mu më ka ndimu shumë brenda, abdim për shambull me konë psikikisht i fort edhe mirë, se ti është sporti, ti vetë ushtrojnë edhe edhin që bënë mundje mirë edhe me liru, dhe me thonë, nere, energji të te për... Qashtu, qashtu, qashtu. Qaja është një farë maratonin vetë, i kështu që ty të bënë mirë mundje, dhe me thonë. I kumë po do pajisi do tega e në konë di qka ma shumë s'ka posa, ka posë troka, ka qenë një tra, ka qenë një bicikl, do peshe hënkone dhe qështu ato këtu na i njeri me që hupa. Me që hupa, po dhe po. Përgjësi, mesatarisht do më thonë hënkone do mjetët që ti ke mujtë me, mos me lonë vetën me nejtë, kështu krejtë. Po. Njëri kur dënë bënë edhe pompa, po dhe po, është pak gjatë për dikon që i miret me sport, me fitnesës dhe me vrapim, është pak gjatë ajo 100 kusur dit me net, aty e me i mizamesu me pumpa e me qisene, e nashta e kanë menu për që si vjetë me shti pak ma shumë adi qka, edhe jem që ditë një instrument që se kanë shti i bre, adin se aty një piano të këshin shti elektrike e di qka, adin... Nashta mas shumë të i kërkesa që kina bo, ka qenë bilet pak të në shona muzika, adin... Me shumë muzika, po... Se në ashtë atë gjithë ditën s'ke mujtë vish me qëndru ose mu marrë me nëjtë debat. Qashtë? Që nga ka ndru komplet atë tripin njëve, u konë muzika, dhe me njeru qeshën. Po qeshët me një, po se po. Qukëcet se, dhe më konë, është vetë aktiviteti që e lypë trupi. Unë në shpesh komendu saj për këtë muzikës që kena pasë ose s'kemi pasë mjetë ose diçka që është një farë presionit që vetë patenta du të me pasë për me të botu... Për me të botu që më s'ku... Po, më knoshti aty... Me të botu e pikrërë, se ne harvalojnë edhe muzikë të keqë që kom një, so që s'kom një, kështu në i kongë palidhje... Mëngjes? Mëngjes, në herë në kërshu... Me ashtu, me metal në i herë, ose me... Tërli ditë që ka pasë, po përdu me thonë, du të pak me sportivitet me marë, do kështu sene. Kallan edhe...